Natko? Ngacmimin me Sali Berishën e nisi ende pa marrë mirë fjalën, duke përdorur deputetin e tij Bashkim Fino. Bashkim, mos u je ke zgjidhur 97-ën këtë punë. Kur çanta ti mprer. Pasi rreshtoi disa arsye që sipas tij ndikuan në mos realizim e planit të ardhurave, kryeministri bëri llogarit në xhep qeverisës së demokratëve nga 2009 në 2012. Në total, nga 2009 në 2013, juve që tregoni me gisht gropën e madhe që e hapi qeveria jonë sipas jush, keni pasur një grop 834 milion dollar. Me logjikën tuaj, të gjitha këto i keni në xhepat tuaja. Me logjikën tuaj, ju sot jeni hajduti që vërtet kapni hajdutin. Berisha e quajti Ramën analfabet ekonomik, ndërsa operacionin e qeverisë kundër informalitetit e cilësoi fushat banditeske. Foli për qartë dhe paraqiti shifra të cilat vetëm një analfabet mund t'i lexojë. Denoj me ashpërsinë më të madhe fushatën banditeske të nërmar ndaj bizneseve e cila bazohet në diferencimin klasor. Paralajmërimin famkeq që i kishte dhënë opozitës fill pas zgjedhjeve të 2013-s, Rama e përsëriti edhe një herë në sallën e parlamentit. Dhe s'keni parë gjë akoma, absolutisht. Akoma s'keni parë gjë, ju siguroj për këtë. Qa do shikoni ju, ka që vite sa do rini në opozit, do habitin i dhe vetë. Dhe besoj se një ditë bukur, kur kujtë rikë tu kotë, se në fakt duhet t'ishte me ndim ekonomike në shpi, me asistent sociale për pleqëri të tepruar, kur ndani nga i, atëre do thoni, ore, po ku, qa kemi bërë ne? Qa kemi bërë ne 8 vjetë bushtet? Si për të treguar se nuk e vuajti presionin, Sali Berisha kërkoj jetim dërkomtar për çështjen e qezë, duke paralajmëruar se kundërta do të sillte destabilitet. Këtë aferë kriminale, Edi Rama e përdor tërsisht për luftë të brendshme për mazhorancë. Dëshmitari me i çmuar, i mbrojtur nga drejtësia, ati i dërgohet gjelati. Kësaj herë u zgjodh një jurist që i qoj mesajin e kokës. Unë ju siguroj ju se pa hetimin ndërkombëtar, paqja dhe stabilitetin të vend nuk do vendosen. Përballje Ramës me opozitën përfundoi me ngacmimet e kryeministrit ndaj Edi Palokës. Përsheshin, me lugën e madhe se jeni dy veta që duhet hani ke një ditë tas, dakord? Me garushden që t'ka dhënë shtëpia oficerve, jepi përsheshit, nuk e di sa e ke kuotën sot, sa do flasësh, për ta ngrënë darke, apo e hanë mëngjesi. Dakord, s'ka rëndësi, nuk e di kur ta japin, si i kanë oraret, po ju të dyve, ne të gjithë dhe popullit shqiptar, ja u bënë halal se u shjeni. Kreu të grupit parlamentar demokrat, ja mori hakun Arben Ristani. Si pas po këti kryeministri, që ndërshko e shef veten si zysha e këtyre qeveritarve. Dhe është për të abitur vini re zysha, nuk e quan veten profesori apo mësusi, se nuk e shef veten as si mashkull, e shef si zysha. Rama ndërkoj ishte larguar nga sala, por askush nga njerëzit e ti nuk reagoj për të mbrojtur burërinë e kapitenit.